Kujt i falenderohesh? A ke ndonjë person që e falenderon? Po, se te ju më pëlqej shumë me rit, edhe për ta dhe u lidha me juve. Unë i falenderona shumë një shoqës time, Rina Azizit, që falë sajna, falë kontributit sajna, unë jam shtatzan mas 8 vitesh. Sa mirë. Çfarë bëri Rina konkretisht? Rina Cila ishte ma ka ndihmesa e pague- saj? Po, ndihmesa e saj është që falë sajna që ma ka pagu të Spitali Amerikan dyshi, për i dhënë paret, këto me in vitro kom bo, Po. e unë mundësi nuk kisha, që më Sa shku mirë. ato, e falë sajna, unë jam mas 8 vite shtatzan, edhe 2 muaj po na nanë. U, sa mirë. Lajm shumë i Art me mirë. jetë fëmija. Çfarë prisni, djalë apo vajzë? Djalë. Djalë, me jetë, të keni shëndet. Ta lindësh me të Faleminderit mira shumë. e të ketë jetë gjatë, ndërsa Rinës, edhe pse nuk po i dim, por sidoqoftë ju e njeni se kush është, e keni diçka, çfarë raporti keni me O, jo, Keni shoqe? Rinën, po Rinën Shoqe. shoqe kam veç. Ja, Po çfarë e kom bën mu ka një bo, shoqe? po mu ka bo veç motër, Të del një motër motër, kështu vërtet. në zemrës. Po. Kështu Një që gjest shumë i ju mirë. përshëndes të Lajm i dyve. bukur edhe për Na vjen shumë mirë. Të përshëndesim. Edhe për ty gjithashtu që pothuajse gati që në ke me arrit atë ëndrrën tënde me u bë realitet. 2 muajve. Një shoqe e mirë gjindet Çfarë në falënderimi, raste të a? tilla, Çfarë rasti për patjetër. falënderuar.